Besëlidhja do të jetë rivali e Vllaznisë në ndeshjen e 7, e cila do të përcaktojë ekipin që do të luajë sezonin e ardhshëm në superiore. Djemët e trajnerit Plori fituan në një ndeshje spektakolare ndaj Pogradecit në shifra 3-2. Rezultatin e vendosi Rita e Çokiçit në minutën e 4 shtesë. Fillimisht lezhianët shënuan me anë rustemajt, por Alilari dhe Toplarin përmbysën përkohësisht. Moshi riktheu baraspeshën ndërsa goli vendimtar erdhi atëherë kur nuk pritej. Sfida do të nisej qetë me lezhianët që kanë një epërsi të lehtë dhe janë më kërkues në lojë. Pogradecarët mundohen të lënë në pozicion loje futbollistët e Besëlidhjes, por në minutën e 14 Rustema i shpëton bukur mbulimit dhe i vetëm e portierin nuk gabon. Fest në kampin lezhian pas avantazhit dhe sfida nis të bëhet interesante. Ka ritëm e Pogradecin që mundohet të rifutet në lojë teksa për shkak Çokiç shkakton autogol në minutën e 30. Një minutë më pas, po ky futbollist ka mundësi të dyfishojë për Besëlidhjen, por goditjen e tij e ndal shtylla. Kur mendoi se fraksioni i parë do të mbyllej me avantazhin e dijmëve të Plorit, Alilari barazon me një goditje potente brenda zonës për të besuarit e Abazajt në minutën e parë shtesë. Nisme njëherë me golin e dytë, ku pasi kombinimit të bukur të Pogradecarëve, sfera përfundon dhe Toplari, cili nuk gabon dhe kalon në avantazh skuadrën e tij. Besëlidhja vjet në kërkim të golit dhe ushtron presion, kurse Dragoj është i rrezikshëm me kundërshtulmet e tij. Përpjekjet e lezhianëve konkretizohen në golin në minutën e 68, me Moshin që përfiton nga një gabim i mbrojtjes dhe i vetëm nuk gabon duke barazuar shifrat. Loja ka rivalitet deri në fund. Besëlidhja mbyll në port Pogradecin, por në fund të shpengu i lishenorëve që ka rastin e artë për të mbyllur ndeshjen. Goditja e tij të vijohet nga Buka Shinovic, finalja me Vllaznin do t'i takojë Besëlidhjes pasi Çokiç në shtesë përfiton nga një gabim i Pogradecarëve dhe me portën e boshatisur e çon sferën në rjet duke sigluar shifrat 3-2. Festë të lezhianëve dhe zhgënjim në kampin Pogradecar.